Pes vjetori antarësimit të Shqipërisë në NATO i gjen ushtri në qendër të vëmendjes së sulmeve politike. Ndasit me spalve janë regjistruar edhe gjatë një aktiviteti, ku i pranishëm ishte dhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Aleksandr Arvizu. Fillimisht fjalën e mori ministri i mbrojtjes Mimi Kodheli, që vuri theksin të reformimi i forcave të armatosura për t'i kthyer dinjitetin, por duke lidhur edhe me akuzat e fundit ndaj ushtrisë. Kodheli lëshoi apel që të mos vazhdojnë sulmet politike nga Partia Demokratike. Ne kemi të gjithë të drejtën legjitime të ndihemi jo vetëm krenar për aleancën në cilën tashmë bëjmë pjesë, por edhe të detyruar, të motivuar si asnjëherë tjetër për të qenë në lartësinë e duhur të dinjitetit, për të ndalur një herë e mirë keq përdorimin e forcave tona të armatosura nga politika. Rastet e kohëve të fundit tregojnë se ende nuk është hequr dorë nga ushtrimi i presionit politik ndaj ushtrisë. Koha e presionit politik ndaj forcave të armatosura dhe stafit të Ministrisë së Mbrojtjes ka marrë fund. Vizioni ynë për ushtrinë do të mbështetet vetëm dhe vetëm në kritere profesionale dhe në integritet moral. Por qëndrim krejtë ndryshëm bajti kryetari demokratëve Lulzim Basha, ku edhe pse nuk përmendi akuzat e opozitës se ushtria po përdoret për trafik droge, kërkoi më shumë transparencë. Basha antarësimin e NATO e lidhi edhe me integrimin në Bashkimin Evropian, duke theksuar se duhet të respektohet pavarësia institucioneve. Prandaj mendoj se duhet të heqim dorë nga sindromat e vitit 0. Dinjitetin e forcave të armatosura e fituan forcat armatosura, e fitoi shoqëria shqiptare së bashku me to. Detyra politikës është mos e njollos këtë dinjitet. Dhe sa i përket kësaj, kriteret e NATO-s janë fare të qarta. Transparencë dhe llogaridhënie, dhe jo fshehje dhe as heshtje. Nga nati ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Aleksandr Arvizu vlersoi qëndrimin e politikës shqiptare 5 vite më parë, që arriti të ishte mbi interesat partiake, ndërsa brithirje për miratimin e strategjisë së sigurisë, vonesa të cilës u vlersua si e parësuetuar. Rruga që Shqipëria ndoqi për të arritur antarësimin në NATO ishte e gjatë dhe pasqyronte një dëshirë nga të gjitha krahat e shoqërisë shqiptare për të bashkuar së bashku, për të ngritur mbi politikat partiake dhe për të kapërcyer linjat partiake për të mirën e vendit. Shtetet e Bashkuara mbështetën dhe kontribuan për rishikimin e strategjisë së mbrojtjes së Shqipërisë, e njohur ndryshe si RCM, një dokument që u hartua me miratimin e ish-kryeministrit Sali Berisha. Megjithatë, deri më sot Shqipëria nuk ka zbatuar një plan konkret për këtë dokument, që është një mjet i rëndësishëm për të ndihmuar forcat armatosura shqiptare që të bëjnë më shumë me burimet dhe të jenë më në gjendje të zbatojnë reformat e nisura në modernizimin e tyre. Dokumenti duhet të zbatohet sa më shpejt që të jetë mundur, pasi nuk ka një arsye bindëse për vonesa. Pas këtij aktiviteti, ambasadori Arvizu nëpërmjet një postimi në rrjetin social Twitter u shpreh se Shtetet e Bashkuara të Amerikës përshëndesin reformat e nisura nga Ministria e Mbrojtjes dhe nxisin zbatimin e rishikimit të strategjisë së mbrojtjes.